Në qoftë se analizoj veprimet ligjore që mirën nga rastet të tjera dhe rastin konkret të sulmit nda një personi zyrtar, për shkak të veprës penale, konsideroj se është një masë e cila më së shumti është kërkuar pikërisht për shkak të ngjarjes e cila është shumë aktuale dhe për shkak të presionit të ndoshta edhe medial në aspektin ligjor që bëhet, për shkak se të gjithë qytetarët tani më që 2-3 ditë kemi vazhdimisht informata lidhur me këtë rast. Sepse në qofë se analizojmë realisht mirë për një pesh, për një vepër penale të llojit të tillë, nuk do duhet të kërkojmë masa e paraburgimit kur dimë se kodi i procedurës penale parashet dhe shumë masa të tjera të cilat sigurojnë pranim e të pandehurit në procedurë dhe sigurisht që edhe me një paraqitje në stacionin policor apo me një thirrje apo me një masë tjetër shumë më të lehtë, nuk do të pengonte as pak rrjedhën e kësaj procedure penale në këtë gjykatë. I pandehuri ka pranuar fajin, po mënoj ka pranuar që ka sulmuar gazetarin dhe si pas josh është sulmuar apo jo, me qenë se nga filmimet që kemi pa, nuk është dëshmuar edhe aq sa po thuhet dhe sa po raportohet në media të ndryshme që është sulmuar një gazetar në një portal. Fillimisht i nderuar në marrjen e pyetje në polici nuk kemi pasur edhe aq video të shumta apo ndoshta dhon si mbrojtëse që të më bindte mua se i pandehuri do të ketë kryer këtë vepër penale. Kështu që është marrë në pyetje, pavarësisht se kam kërkuar prova, kam pas një video ku fillimisht është dukur shumë e përzier dhe as pak nuk ka pas video shumë të qartë sa i përket pandehurit. Mirpo të nesërmën në seancën për kërkesën e caktimit të masës së paraburgimit dhe pas konsultës që kam bërë me pandehurin tim, sigurisht që një konsult ka qenë shumë e sinqertë edhe nga ana e tij dhe kem pas një pranim fajësie në aspektin psikologjik, sepse e njëti edhe veprimin që cilën e kishtë ndërmuar, nuk e kishtë kuptuar realisht që përbën të një vepër ligjore të sulmit, sepse konsiderat që vetëm e ka shtyr, pasi e kishtë pyetur gazetarit pra lidur me atës se qëfar po mendonte lidur me protestën. Mirë po sigurisht pas konsultës që ka bërë dhe mu dhe shpjegimit e elementeve të asë të vepre penale, e njëti është penduar, dhe sigurisht që ka kërkuar edhe falje për atës se qëfar e ka ndërmuar në një moment psikologjik, ndoshta të dëmëruar apo dhe të inatosur dhe asësi të qëllimshëm apo mendime të para përgatitorë. Kemi pasur në fakt edhe një reagim nga KMDL1 ku ka dënuar në fakt këtë masë ndaj personit me inicialet APK për masën e paraburgimit prej 30 ditësh, është paralajmëruar edhe një protestë në qytetin e Prizrenit. Cili është mendimi dhe opinioni juaj se përket edhe vërejtjes apo të KMDL1-s dhe njëkohësisht edhe të shoqërisë kosovare në qytetin e Prizrenit? Po i nderuar, e kam lexuar me shumë vëmendje dhe reagimin e KDML1-s, pra për mbrojtjen e të drejtave dhe lëvizjeve themelore të njeriut, dhe sigurisht që e kam pa shumë të duhur për arsye se të ndoj pra të njëjtin opinion, sigurisht që kishte aty në atë reagim edhe një standard të dyfish, pra të përmendur nga kjo reagim i tyre, dhe konsideroj se është i drejtë për arsye sepse në kushtetutë janë të mbrojtura të drejtat themelore të njeriut dhe në këtë rast unë konsideroj se masa e paraburgimit sigurisht që përbën edhe një shkelje të drejtave themelore të njeriut këtë rast të pandehurit. Është masë si se e ceka rigoroze dhe reagimi i tyre ka qenë me vend, sikur se dhe kam reaguar dhe menduar pra dhe dhe në mendimin të për matës kam duzur nga prokuroria dhe nga qëfarta dhe me të në kësre. Ndërsa, si përket organizimit apo njëtimet që e pash gjatë ditës, lidhur me organizimin një proteste për këtë veprime që janë ndërmarrë nga organet e drejtësisë, unë konsideroj se është drejtë e lejuar, është drejtë qytetore të protestojnë. Megjithatë, kisha bërë thirrje, kisha bërë apel, jo në aspekt profesional, jo në aspekt ligjor, mirë për në aspekt njerëzor, që çdo gjë që kërkohet, të kërkohet brenda limitit, të kërkohet pa shkelur të drejtën e tjetrit dhe të kërkohet në mënyrë paqësore. Konsideroj se nuk është koha të bëjmë përçarje, nuk është koha të bëjmë zhurmë mediale, nuk është koha thjesht të ngrejmë zhurmë cili është më i fortë apo kush kë po e mund. Konsideroj se është koha që të bashkohemi, konsideroj që është koha që duhet të japim vlera si akademike profesionale mbi gjitha dhe si njerëzorë.